أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كش مجلسي الدزات نليب الوجيز في عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة. داتا e këtij mëzgjisit është 22 Muharram 1437, 4 i 11-2015. Jemi të këfaqa 129. Kemi vetëm një pjesë të titullit të këfaqa 128. Thot autori, Faslun, Wasaja wa aqwalu a imeti ahli sunnati. Faslun është ndarje nga trajtimi i përgjithshëm, merë kuptimin e nën temës të një pjese, pasi që autori i ka përfunduar trajtimin e 11 bazave, si që i ka rënditur. Në fundin e tyre, ka folur për 3 tema të cilat janë të rëndësishme, për mbledhin në përgjithsi për kujdesen ndaj parimeve të cilat i ka përmendur autori në këtë libër. Në këtë temë, thot, wasaja, në këtë temë thot wasaja wa aqwalu e imeti ahli sunnati fil ittiba'i wa nahi anil ibtida'i, këshilla dhe fjalë të imamlarve të ahli sunnetit në pasim, pra në ndjekjen e sunnetit, dhe ndalimi nga shpikjet dhe risit, bidatet. Autori tek kjo temë sjell disa transmetime nga sahabët, tabiinët, selefus salih, të cilët na këshillojnë për pasimin e sunetit pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe na parlamentojnë nga rreziku i bidatit dhe rënja në të. E ka filluar me fjalën e sahabiut të njohur Muadh ibn Jabalit radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu: "Ayyuha an-nas, 'alaykum bil 'ilmi qabla an yurfa'a. ألا وإن رفعه ذهاب أهله، وإياكم والبدع والتبدع والتنطع، وعليكم بأمركم العتيق." أيونيرس كابوني مديتورين، كابوني مديتورين përpara sa ajo të ngrehet, ose jepni rëndësi dituris përpara sa ajo të ngrehet, largohet dituria. Largimi i saj është me ikjen e njerëzve të dijes, pra me vdekjen e tyre. Bëni kujdes nga bidatet, rrisit dhe të rënit në të. Dhe atë të nëtto është elgulluv. Elgulluv është ekstremiteti. Të kaloni në ekstremitet. Wa alejkum bi emrikum ul atiqi, kapuni fort me të vjetrën. Me të vjetrën, pra jo e cila ka qenë gjithmonë nga filimi i shoqërisë islame me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe mos shtoni gjëra të reja në fe. Transmetim tjetër ka sjellur fjalën e Hudhaifës radhiyallahu ta'ala anhu. Thot qala Hudhaifatu ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu: "Kullu ibadatin lam yata'abbat biha ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fala tata'abbadu biha. Fa inal amra fa inal awwala
لم يدع للآخر مقالا. فاتقوا الله يا معشر القراء، خذوا طريق من كان قبلكم. جدو أذريم ثوت صحابي حذيفة رضي الله تعالى عنه جدو أذريم تتلين نوكي كان بر نوك أذرين الله عز وجل متى شوكة محمد صلى الله عليه وآله وسلم يو مسبانية أذريم نساتا پر نوكي كان بر سبسه اي پاري نوكي كالان تفون دت فيال كيني فريق اللهن أو نيرزيت الديس يا معشر القراء أو يوشيلزون القراء نيرزيت الديس كشو يان تيتولور نغا تيتويت أمار مو پرپارا أو نيرزيت الديس مرني دن ديشني روغن أتوري چه إيشين پرپارا يوش رموز دين نيري ده تبايت تمنجرين تشتوي كيو دوهت كيو زدوهت ورتمي افتوهت me të vjetrën, cila është ndjekja e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të heci në rrugën e sahabeve. E treta, qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, man kana mustannan falyastanna biman qad mata ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanu khayra hadhihi al-ummati وأبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونقل دينه فتشبهوا بأخلاقهم وطرائقهم فهم كانوا على الهدي المستقيم. أي تسيلي دو تماري شيمبول تماري شيمبول نغاتا شكان فديكور اكتب بعد في عالثت أولئك أتيان شوكة محمد صلى الله عليه وسلم إيشين نيرزيت متمير تكتي أمتت مزامرات متباسترتا متميرا ذا مدية متماذ متثيل ذا چه إيشين شوم لارج جوتيه ذا جيرب تسيلات نوك يان غشريادي التكلف أقلها تكلفا التكلف تبوش نتشيشتي të komplikuar, pra ishin larg komplikimeve. Ishin gjërat e thjeshta, siç kanë ardhur, bëj kështu, se kështu është bër. Njerëz që Allahu Azza wa Jall i zgjodhi për shoqërinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për transmetimin e fesë të tij, ngjasohuni atyre me moralin tuaj, me rrugën, pra me rrugën tuaj, rruga juaj, morali juaj t'i ngjaj rrugës së tyre dhe moralit të tyre. Ata ishin në rrugën e drejtë. Gjithashtu ka thon Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum 'alaykum bil amr al 'atiq ittabi'u pasoni wa la tabtadi'u mosboni risi faqad kufitum sayush yumjafton pra ajo e cila ka ardhur për fe yumjafton nuk është nevoja të shtojmë adhurime të shtojmë metodologjira të cilat nuk janë të nevojshme ma të janë të dëmshme, sepse ajo që ne kemi nga Allahu Azza wa Jall na mjafton. Faqad kufitum aleikum bil amri al-atiqi, kapuni me të vjetrën, sepse ajo ju mjafton. E katërta, qala Abdullah ibn Umara radiyallahu ta'ala anhuma, ka thënë për Abdullah djali Umerit radiyallahu ta'ala anhuma, la yazalu an-nasu 'ala at-tariqi mattaba'u al-athara. Dhe vazhdo njerëzit të jenë në rrugë, për në rrugën e drejtë, për derisa ndjekin argumentit. Ndjek argumentin, një në rrugë drejtë. Ndjek fjalet e njerëzve, fetava pa argument, nuk jenë në rrugë të drejtë. Wa qala kullu bid'atin dalale. Gjithashtu ka thënë Abdullah djali Umerit radhiyallahu ta'ala anhuma, çdo bidat është humbje. Wa in ra'aha an-nasu hasanatan. Dhe nëse njerëzit e shohin atë bidat të mirë. Se ne e dim që ka njerëz që ndajnë bidatin në dy pjesë. Bidat i mirë dhe bidat i keq. Realitet, çdo gjë e cila meriton emërtimin bidat është e keq. Është bidat i keq. Kullu bid'atin dalale. Çdo bidat është humbje. Ka ardhur në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam kjo fjalë. Kullu bid'atin dalale. Dhe kullu është min alfadh al-umum. Nga fjalët përfshirëse, të cilat janë nga fjalët është nga fjala më kryesore për umum,
për gjithë përfshirje, që ndalon që të ketë diçka jashtë kësajt. Pra, e gjitha është e përmbledhur këtu. Çdo risi është, pra, humbje. Çdo risi është humbje. E pesta, qale sahabiu al-Jalil, Abu Darda, radiallahu ta'ala anhu wa ardahu, lën të dhilla ma e khazte bil athari. Nuk e për të humbur asnjëherë, për derisa merë argumentin. E gjashta, qale emiru al-mu'minina, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda, law kana ad-din bir-ra'yi la kana batin al-khuffayn ahqqa bil-mashi min zahirihima, walakin ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yamsahu ala zahirihima. Kathan Ali radiyallahu ta'ala anhu, sikur feja te ishte me logjik, pra te harriheshe feja me logjik, ose të jetë burimi i fes logjika, do të ishte më parsore kur të jepni mes hufejnit, të jepni mes nga poshtë dhe jo nga sipër. Por unë kam papi gamin alayhi salatu wassalam, të japi mes nga sipër. Këtë transmetimin e ka saksuar Sheikh Albani rahimahullah dhe ka fjalë për këtë transmetim. Jo vetëm tek ky transmetimi, por dhe transmetime të tjera të cilat kanë kaluar, ikhtilafi në hadith ekziston siç është ikhtilafi në fiqh. Ka dietar që një hadith e bëjnë të sakt, ka dietar që një hadith e bëjnë të dobët, pra ndodh të ketë ikhtilaf në mesin e dietarëve, pra mos pajtim në gjykimin rreth saktësisë së hadithit. Është apo s'është i sakt? Un jam mjaftuar duke zgjedhur librat e para dhe duke qëndruar tek ajo çfarë ka zgjedhur autori, aq më shumë se këtë libër rreth 20 dietar nga dietarët bashkëkohor e kanë vlerësuar, përveç ndonjë rasti të rrallë ku e kam pas të gatshëm studimin më parë, e kam treguar ndonjë gjykim të thjeshtë si mendim i ekzistuar, si kjo tani që ekziston dhe një mendim tjetër për këtë hadithin. Nëse do thotë e kam parë të arsyeshme, dhe besoj se me këtë unë e kam larguar përgjësi nga vetja ime në lidhje me gjykimin rreth haditheve. Se ndryshe duhet çdo libër ta marrësh pas nga fillimi, fillimisht ti bosh tahqiq dhe më pas të bosh sharh. Pra, të vërtetosh transmetimet dhe më pas ta shpjegosh atë. Kjo nuk është puna ime dhe mendoj se pasi zgjidhet libri, që mendoj se insha Allahu Taala librat të cilat i kam lexuar njerëzve dhe shpjeguar ato janë libra të zgjedhur, libra të rëndësishëm dhe të pranuar nga njerëzit e dijes, dietarët bashkëkohor, që nuk ka asnjë lloj diskutimi tek dietarët për atë libër. Dërsa pagabushmëria në çdo libër është e pamundur, vetëm në librin e Allahut Azza wa Xhel aty nuk ka të thotë asnjë gabim, sepse është libri i Allahut Subhanahu wa Taala. Në çdo libër tjetër mundësia e gabimit është pra ekzistuese. E them këtë që mos të merret nëse ka tu ndo një hadith të dobët ose që i ka fjalë rreth ti, autori, të gjitha hadithet që i ka sjellë tu, i ka gjykuar Sheikh Albani, rahimahullah, si të sakta. Dhe sigurisht që mendimi i Sheikh Albanit është i mjaftueshëm, për dhe e sa njëri u nuk ka argument më gjatë, më gjërë rreth ati hadithet. Nëse një person përballohet me një hadith, person bëhet fjalë në zonës dije, cili din ta trajtoj meselen nga ana shkencore, dhe ka studim për këtë hadith dhe argumente që vërteton se hadithi është i dobët, atëherë ai merr me argumente që i kanë ardhur. Si për shembull të ketë transmetimin se dikush nga dietarët selef këtë hadith e ka bërë të dobët. Atë hadith me rrugët e tij dhe ka gjykuar për këtë hadith përfundimisht. Ose ka disa transmetime nga selefët dhe ka zgjedhur nga këto transmetime një nga këto transmetimet, atëherë ka të drejtë ta lej fjalën e Sheikh Albanit. Po nëse nuk e ka diçka të tillë, mundësia më e madhe dhe dietari më i mundshëm dhe më i arritshëm në dijen e tij për gjithë shoqërinë islame sot, sepse librat e shehut janë prezent dhe puna e tij është shumë e madhe, atëherë i lejohet atij dhe e mbulon atë dituria e Sheikh Albanit për të ndjekur, do të thotë, gjykimin e shehut në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat ne i lexojmë në librat tonë. Dhe nga ana tjetër, siç e thash, nëse ka dituri, një nxënës dije dhe
ka aftësi për të lumtuar, për studiuar, për të kërkuar më shumë, nuk ka pengesë nëse zgjidh një mendim tjetër nga mendimet që mund të dhënë shehu rreth ndonjë hadithi. E shtata, kala Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiallahu ta'ala anhuma, më btudiat bidatun illa zdadet mudhijan, wala nuziat sunnetun illa zdadet haraba. Ka thënë Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiallahu ta'ala anhuma, dhe çdo bidat i cili bëhet, veç sa i do të përhapet, dhe çdo sunet i cili hiqet, ai do të humbi, do të humbasi. Pra do të iki, do të ambasi. Hiqet një sunet, kë shkollaj të rikthehet, po ikën, humbet ai sunet. Vdes ai sunet në mesin e njerëzve. Vjen një bidat, vetëm se përhapet bidati dhe njerëzit hidhen pas tij bidatit me dashuri dhe pasi. E teta, an Abi Sibrini Rabi'ata qala ra'aytu Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu yuqabbilu al-hajra ya'ni al-aswada wa yaqulu inni la'alamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'u walawla anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Abis ibn Rabia thot, e kam par Omerin radiallahu ta'ala anhu të puthi gurin, ka për qëllim të ziun, gurin e zi. Edhe, kur e bëri të gjithë tha, unë e di që ti e gur, asë nuk bënd dëm e asë nuk bënd dobi. Sikur mos ta kisha par pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem të puthë ty, unë nuk do të kisha puthur ty. E nënta, kalë el khalifetu, el adilu, Umar ibn Abdil Azizi, رضي الله تعالى عنه قف حيث وقف القوم الخليفة العادل الخليفة الدريت عمر بن عبد العزيز تجيد نيرز دي نيوهن نيوهر ما دوشمرين دا دريتسين تي رضي الله تعالى عنه قف حيث وقف القوم چندرو اتيكو كان چندروار نيرز كابر چدهم سلافة تبار صحابة فإنهم عن علم وقفوا اتو ما ديه كان دلور ما ديتوري تبلوت كان دلور wa bi basarin nafidhin kaffu. Ha, bi basar me shikim të mprehtë janë ndaluar. S'kan vepruar. Pa, nuk ose s'kan vepruar nga pa dituria. S'kan vepruar se e kanë ditë se deri këtu veprohet. Mëtej nuk veprohet. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa. Dhe ata, pra, sahabët e pejgamberit alayhi salatu wa salam, për zbulimin e gjërave kanë qenë më të fortë. Wa bil fadli law kana fiha ahra. Dhe për të njohë dobi dhe vlerat e veprave, nëse në to ka dobi dhe vlera këto që njerëzit bëjnë, do të ishin më parsor që të ishin të partë në të. Fele in kultum, nëse ju do të më thoni, vazhdojnë fjale e Omer ibn Abdul Azizit, hadeth e badehum, kjo gjë ka ndodhur pas tyre, atëherë unë do t'ju them pra, fama ahdethahu, illa men khalef e hedjehum. Nuk i ka shpikur këtë gjë, vetëm sa i cili ka kundërshtuar ullzimin e tyre, wa raghiba an sunnatihim, dhe është larguar nga rruga e tyre. Wa laqad wasafu minhu ma yashfi, ata na e kanë cilësuar këtë gjë me cilësim të mjaftueshëm. Wa takallamu minhu bima yakfi, dhe kanë folur për të aq sa mjafton. Fama fawqahum muhassirun wa ma dunahum muqassirun, ai i cili është mbi ta është i zbuluar, ai i cili është poshtë tyre është i mangët. Ai që pretendon të dalin mbi selefët është i zbuluar. Ai që nuk është aty ku janë ata, është poshtë tyre, është i mangët, ka lënë pa bër. Laqad qasara anhum qaumun fajafu. Disa njerëz nuk kanë bër ashtu siç ata bënin dhe lanë mangët dhe u larguan. Wa tajawazahum akharun faqalu. Disa të tjerë ja kanë me mendimin e tyre, ja kanë kaluar atyre, janë ngritur duke vepruar vepra që nuk i kanë bërë, dhe kanë arritur në ekstremitet. Wa innahum fi ma bejne dhalike, la ala huda mustakim. Ata mes kësajt dhe asajt tjetërës, pra, mi disë këtyre dy ekstremeve, janë në mes, dhe janë në rrugën e drejt. E dhjeta, kale lë imamu lë Auza'iju rahimahullah, këthën imamu lë Auza'i rahimahullah, alejke bi atharim, عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس
وإياك وآراء الرجال، وإن زخرفوها لك بالقول فإن الأمر ينجلي وأنت على طريق مستقيم. عليك بآثار من سلف. Kapu me argumentet e të parve. Dhe nëse njerëzit të refuzojnë ty, po i kujdes nga mendimi i burrave, dhe nëse të zbukurohen fjalet e tyre me fjalë, se çështja do të bëhet e qartë, e ti duhet të jesh në rrugën e drejtë. E 11. Qala Ayyubu Sikhitiani rahimahullah, ma zdada sahibu bid'atin ijtihadan ila zdada min Allahi bu'da. Sa më shumë të përkushtohet poseduesi i bidatit në bidatin e tij, aq më shumë shtohet në largimin e tij nga Allahu Azza wa Jalla. 12. Qala Hasan ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala, ma ibtada'a qawmun bid'atan fi dinihim illa nuzi'a min sunnatihim mithluha. Çdo popull i cili bën një bidat në fenë e tij, vetëm se do të largohet prej tyre një sunet, si puna e bidatit që kanë bërë. E 13. Kale Muhammad ibn Sirina rahimahullahu ta'ala, kanu je kuluna ma dama ala l'ether fa hua ala t'tariq. Se lefët thonin, për desa është në argumente, a i vazhdon të jetë në rrugë. Për desa punon më argumente, feja është argumente ka i, a i vazhdon të jetë në rrugë. E 14. Kale Sufjan al-Thawri rahimahullahu ta'ala, el bidatu ahabu ila iblise min el ma'sije, المعصيه يتاب منها والبدعه لا يتاب منها. سفيان الثوري رحمه الله كثان بداتي اش ماي داشو تك ابليسي سسا مكاتي بري مكاتي تپندوهت نيريو ندرسا nga بداتي اي نوك پندوهت. E 15. قال عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى, ليكن الذي تعتمد عليه الاثر وخذ من الراي ma ju fesiru leke l-haditha. Të jetë baza që ti mbështetësh në të argumenti, merë nga mendimi, pra nga shpegimi i djetarve, ajsa të shpegohet ty hadithi. E 16. Kale l-imamu Shafi'iu rahimahullahu ta'ala, kullu mes'eletin të kellem të fiha bi khilafi sunnati, fa ana rajion anha fi hajati wa ba'de mamati. Gjdo mes'ele në të cilën kam folur, në të kundërtën e asaj që është në të sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, un kthehem prej saj në jetën time dhe pas vdekjes. Wa ani Rabi' ibn Sulejman qala rawa Shafi'i yawman hadithan. Rabi' ibn Sulejman tregon thot se një ditë Imam Shafi'i transmetoi një hadith dhe aty i tha një burr, fa qala lahu rajulun ata'khudhu bi hadha ya Abu Abdullah, a e merr këtë hadithin ti o Abu Abdullah, do thot ju drejtoi Imam Shafi'i. فقال ذيثا متى ما رويت عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حديثا صحيحا فلم آخذ به وأشهدكم أن عقلي قد ذهب. إذا أتديت شعون تترسبتوي حديثنا رسول صلى الله عليه وسلم حديث تساق ذنوك أمارة يدشما يوتاني سمين دائما كايكو تتنوك يام نمان تميا. إشتات مذيئتا عن نوح الجامع قال قلت لأبي حنيفة رحمه الله. تريكون سي إكاثون بر نوح ابن نوح الجامع إكاثون أبو حنيفة رحمه الله, ما تقول فيما أحدثه الناس من الكلام في الأعراض والأجسام. إكاثون شفار من دونتي بر أتش كنيرس فلاسين صوت الأعراض والأجسام, يعني تيرما تسيلت بردورن فيلوسوفي الأعراض شمسي هي فارس عرض نسا أجسام شمسي فارس جسم جرات أستيين تكين ديمنسيونة أستيين مستكين ديمنسيونة تكين كبتيم إذا كان هير ن فيلسوفين إكزيستنس سجرة وسسين دهان كلاسيفيكي ميتورة إكا بيدر با نوح الجامع أبو حنيفة رحمه الله شفار ثواتي بكتون داريت بكتوش بيجيمت. فقال مقالات الفلاسفة دي تان فيالت فيلوزوفه, عليك بالاثر كابو ما ارغومنتيت وطريقه السلف ذروغن السلف واياك وكل محدثه بايكوداس ناجدوريسي فانها بدعه سايوش بدات را است شبيكه. 18. قال الامام مالك بن انس رحمه الله,
السنة سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. كثان إمام مالك رحمه الله سنادي أرسيانية نوح عليه السلام أي تلي هبنتا شبطان أي شنوك هبنتا مبوتت سيش ندولي نكوهان نوح عليه السلام أتا شنوك هبناني نوح مبوتن كوش هبناني نوح عليه السلام شبطوي e kanë gjasuar sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam me anien e Nuhit alayhi salam. Wa qala law kana al-kalamu ilman la takallama bihi as-sahabatu wat-tabi'un kama takallamu fi al-ahkami walakinahu batilun yadullu ala batilin. Ka thënë gjithashtu Imam Maliki, po të ishte al-kalamu, filozofia, të kishte qenë dituri, do ta kishin përdorur sahabët dhe tabiinët, siç kanë folur për ahkamët, për ligjet e fesë, por ilmul kalam, filozofia, është batil, është e kotë, je dullu ala batilin, të regon për të kotë, e kotë e cila të qonë në një të kotë. O anibni il magjishuni, kale se mihtu malikën je kulu, me një btedaa fil islami bidata një raha hasana, fa qëtë zaame enne Muhammeden sallallahu aleyhi wa ala alihi wa sallama, khanën risalete, janë Allah je kul, el jome akmeltu lakum dinakum, فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. ابن الماجشون thotë kam dëgjuar Imam Malikin të thotë, ai i cili bën në Islam një bidat duke e parë atë si të mirë, ai ka pretenduar me pra me veprën e tij se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka tradhtuar porosin e misionit nga Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu azza wa jall thotë në Kur'anin Kerim, el jome akmeltu lekum dinekum, sot unë ju a kam plotësuar ju fen tuaj. Dhe për deri sa feja është e plotësuar dhe ti mendon se kjo është e mirë, atëhere i bjen që diçka nga feja nuk ka ardhur. E kush i bjen që tjetë përgjegjës për këtë, kështu është fjala e veprës së shpiksit. Vepra ti, nëse do të flisë për shpiken që bën, do të thoshte këto fjalë. Tu është dhe fundi me gjithit të akides për sot. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.